Selam alejkum hoxhë, në sa vjeç duhet me e vendos mbulesën Zoti të shpërbleftë. Alejkum selam rahmetullah amin, Allahu të shpërbleftë edhe ty. Mbulesa është obligim për femrën muslimane prej momentit që ajo hyn në moshën e pubertetit. Prej asaj kohe duhet me vendos mbulesën. Kurse një femër e cila nuk ka qenë muslimane, në momentin që bjen shahadet, bëhet muslimane, duhet në atë moment ta vendos mbulesën. Para moshës pubertetit nuk është obligim mbulesa. Por nëse e bën vajza nuk ka problem. Edhe pse unë këshilloj që shumë e vogël mos me vendos. Tash nuk kam dëshirë që dikush me më komentu edhe me thonë qyre ky ça po flet që e ka kundër mbulesës. Jo, nuk jam kundër mbulesës, por jam kundër çdo ngutie edhe çdo veprimi të pakohë. Se sikur të ishte obligim, Allahu do ta kish ba obligim. Para asaj moshe. Mosha e vogël 3, në klasë 3, 4, 5, pak është e vogël. Në momentin që hyn në pubertet, elhamdulillah, është e mjaftueshme. Nëse vendos tash ma herët, nuk ka problem. Me mirëkuptim, me këshillim të prindërve, por tu i pa rrethanat duhet pak me pas kujdes, jo shumë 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 e vogël, sikurse shohim neve, po flas për vendet tona, sepse e, aty ku feja ka lon tolerim, unë këshilloj që mos me shtrëngu. Aty ku feja ka lon tolerim. E dini se hadithin e Aishës që shënon Imam Buhariu, pejgamberin alejhi salatu vesselam sa herë Zoti ka lon me zgjedh mes dy hallalleve, e ka zgjedh atë më të lehtën. Prandaj përderisa vajza nuk është në pubertet, nuk ka nevojë me shtrëngu meselen, edhe me detyru, por kadal dale, normal me detyru, kurrë s'ban edhe masi të hyn në pubertet, po kadal dale me e bind që taman e kur bëhet e pjekur, me vendos me iman, me bindje të Allahut që me fitu edhe sevap. Allahu ju rujt.